Ku po flitet për diasporën këtu, po flitet si me konë pronë private. Edhe pututna që e ka privatizu vetë vendosja diasporën. E s'po din se gjithë kemi familjarë, kemi shoqnin, kemi rreth që kemi në diasporë, edhe që e din shumë mirë realitetin që është në Kosovë. Që ata që i njohim, na në votojnë neve. Edhe shumë mirë e kanë po që gjithë ato tërne që e një konë, se për ime është e vërtet që për PDK s'ka qenë kërkush, për LDK dhe për Alianc ka qenë kanë një përpacus, vetë vendosja ka qenë e zëshme, sepse me qenë se ka shku me bugjet Kosovës, kanë qenë ka dy përpacus regullisht jenarën për këto takime. Sepse një kosisht i kanë shfrydzue këto turne edhe për promovim edhe për me shoj qeverin. Se sa është menagjue, edhe se i kene menagju shtetin a shqyqyur që ju pomë një herë, se për një me njerëzit kanë mujtë me menu që piki, diçka që ka piki që erdhë, vetë vendosja qeveri, është një diçka që keni promovu ju, po shqyqyur që ketë edhe ju në qeveri edhe popullë e pavë se që apëndodhe dhe shka jeni. Për një afata shkurt me pas ka shumë mafira korruptive, për tre mujë, besoj se asë një qeveri tjetër se ka pas. Dhe ti s'mundesh me ngrit gisht, asë nga i deputeteve, se unë e besoj që asë një këtu nuk e kemi asë një afirë korruptive. Nësa atëherë po menon që jemi të korruptume, a jeti fitore korruptume? A jonë deputetet e juve të korruptume? Atër nësi ko kim na, ko ke edhe ti. Se s'kemi pasë edhe ne shka më korruptue. Ja, mësa akuzo. Edhe pa bazë mësa akuzo. Me se shfrydzo foltoren e kuvendit me akuzu pa bazë. Këto akuza jonë për prokurëri. Shkon prokurëri, dërgoj ato akuza qysh edhe akuzoj deputetet të kushdo qoftë.